të ardhurat ekonomike të pakta nën minimumin jetik. Gjithashtu edhe pa mundësia për të kursyer disa të ardhurat që në fund të mund të shpenzojnë në probleme të ndryshme apo blerje që ata bëjnë, ka bërë që qytetarët e Vlorës të kenë vetëm drejtimin tek bankat, si të vetme në mundësi në probleme të ndryshme shëndetësore në raste emergjente apo kur ata duan të bëjnë blerje të ndryshme. Kjo gjë sigurisht ka ndikuar në rritjen e aplikimeve për kredit, të cilat edhe në muajt e në vazhdim pritet që të jenë në shifra vërtet e larta. Sipas informacioneve të siguruara nga bankat e nivelit të dytë në Vlorë, pjesa më e konsiderueshme e kredive të marra në institucione financiare është deri në vlerën e 200.000 lekëve të reja ose 2 milion lekëve të vjetra, çka konsiderohen si kredi konsumatore të marra nga qytetarët për përballimin e një emergjence familjare apo arsye shëndetësore. Duke mos patur kursime me pagat e ulta dhe çmime që kanë kapur majat, qytetarët të vetmen mundësi kanë bankat, duke marrë prej tyre hua për t'i shlyer më pas me këste në çdo muaj pas kalimit të pagave. 5.000 lek të reja ose thon ndryshe 5 milion lek të vjetra, deri në vlerën e 10 milion lekve të vjetra, të cilësuara si kredit të cilat garantojnë edhe blerje të ndryshme, kryesisht të marra për mobilim të banesave apo blerje automjetesh, rendite si uat më të shpeshta të dhënë gjithashtu në Vlorë. Këto kredi kanë kushte më specifike dhe zakonisht merren kur janë 2 ose më tepër persona si garantor për shlyerjen e tyre, çka tregon se edhe për shkak të ekonomisë së dobët familjare, qytetarët në Vlorë nuk mund të përmirësojnë as kushtet e banesës së tyre apo të blejnë një automjet, që për shumë familje është diçka jetike. Në Vlorë, madje shritur ndjeshëm dhe numri kredive hipotekore nga qytetarët të cilët janë administrator të një prone të caktuar, duke lënë këtë pronë si garanci për të marrë kundrejt saj vlera monetare. Gjithashtu në rritje dhe dhënia e kredive për banesa, cilësuar si kredit me kushtet më specifike për të siguruar, mundësitë e bankave të nivelit të dytë, gjithmonë dhe më në rritje për dhënien e këtyre kredive, ka bërë që të kemi 20 qytetarëve për kredi për shtëpi. Banesat vazhdojnë të mbeten në rang vendi si një pamundësi për të arritur nga shumë familje, ku përpjekjet për gjatë viteve për sigurimin e tyre janë maksimale. Jo vetëm aplikime për kredi, po thuajse në numër dy fish, si pas informacioneve, janë dhe refuzimet e kredive, duke filluar nga ato me vlera minimale, deri te kredit për banesa, me qindra qytetarë që i drejtojnë bankave, por nuk përmbushin dot kushtet, duke u refuzuar nga këto të fundit për huadhënie.